나 이거 안 된다. 아, 뭐라, 니. 뭐, 사실. 아, 왜 이렇게 하더라.
Bien, ¿qué
Τρέχει ρίτη διεπί
Πτολεμαίου πύρωνε μας το επίρρη. Να Αλεξάνδρ μόδωσι. Yeah.
morì, c'ha morì. Greshi, neve jemi vëllezëri, më hapë vendin të vija ty në shtëpi, të ri dhe unë bashkë me ti, të bëjmë jetë lumë të ri, se më ka marrë mali shumë, si jam pleqëri, si unë edhe ti. Bashkë kisha e gjami, se më dali në ëndra të vdekuri, gjyshlarët e mi, dhe më thonë, valë ku jeti? As njëherë mës më ka vizituar mua në qamëri. Sa më shpejt të vija ty, bje në gjume e smëzë, ata më dali në ndër, më thonë do vish, po kur do vish? Se në na humbi durimi, o vla grek e menquri, unë jam një mosh me ty, 83 vjeç njeri, më dërgo haber se kur do vi, të jetojmë vëlezëri. Se kam 74 vjet për e parë qamërin me sy. Kam kaluar një zoi, kam kaluar një fëmiri. Prandaj, të vendosim së bashku, të gëzojmë kisha e gjemi, të festojmë Pashkë e Bajram së bashku. Me respekt, Daje Lato, një duart rrugitje të fort ju lutem për zonjën e cila me lopë në sytë saj në fakt prit bashkimin e të gjithë qamëris, e gjithë neve, që në fakt jemi të gjithë me shpirt e me gjak qam. Do të ftojmë në këto momente për
Profesor doktor Recep Abazi nga Medvegja që përshëndet tubimin dhe zotin Xhemal Berishaj. I presim. Dhe vlezër, para 105 vitesh këtu u tubua kombi shqiptar dhe shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Pas 105 vitesh këtu u tubuan përfaqësuesit e të gjitha trojeve shqiptare, por sot këtu i kemi edhe vlezrit nga Bashkimi Evropian, nga Demokracia Botërore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga e gjithë bota. Andaj urime për këtë ditë të madhe dhe kretë këtë lëvizje kaq të madhe e bëri një njeri nga Çamria që quajnë Festim Lato dhe i hapit të gjitha kancelarit e botës demokratike që Çamria të gëzoj të drejtat e veta. Urime! Yeah, boy, easy. Yeah, better you've done this to me.
shqipsejem shqiptar, duhemi shqipsejem shqiptar, këndojmë shqipsejem shqiptar, ne flamur dhe blis të bar. Lasim shqipsejem shqiptar, duhemi shqipsejem shqiptar, lutojmë shqipsejem shqiptar, me flamur dhe blis të bar. Falënderit, falënderit shumë, përshëndetje. Honor e ima, e imja të këndoj para sheshit të flamurit. Falënderit shumë, Florian. I'm gonna go.